është vendosur edhe ndalimi i udhëtimit në territorin shqiptar për personat e listuar nga Bashkimi Evropian, ndërkohë që lidhur me politikën e vizave është në shqyrtim anullimi i politikave lehtësuese për lëvizjen e diplomatëve, zyrtarëve të tjerë rusë dhe njerëzit e biznesit. Sanksionet ekonomike përfshin masa kufizuese në financë, në energji, në transport dhe teknologji, duke konsideruar situatën e paprecedent të krijuar në vijim të masave të ndërmarra në nivel europian. Hapësira ajrore e Republikës së Shqipërisë do të jetë mbyllur prej mbrëmjes së sotme për të gjithë operatorët ajror rus apo çdo avion të regjistruar në Rusi, me përjashtim të rasteve kur tilla fluturime kryhen për arsye emergjence, qëllime humanitare apo mjekësore.